Përshëndetje, qika, si që po më shene, sot jom bo si nuse edhe ndryshe për herave tjera, sot kom e i provu 6 dallama. Kjo është e para, kështu që po kom qef me i provu krejt me ju edhe me zgjedh ju se cila po i pëlqen ma shumë të onë. Veshja parë është kjo, veç largona, është me fustan, ju me edhe mu po më pëlqen tepër, se edhe kur e martu kum pas kështu me fustan, e ka edhe këto. Veshja e dytë për sot është kjo, të largona pak me po modelin komplet. Është pak ma ndryshe prej veshjeve dallamave tjera, do më thonë që i kemi po Ari dhe Brands, edhe po më pëlqen shumë, po vazhdoj me dallama tjera. Veshja e tretë është jelek edhe dimia. Kjo është veshja e katërt, janë me detaje të zeza edhe që po më pëlqen tepër, tepër, tepër. Kqyrni dhe shtiklat i kanë do më thonë janë të zeza, po këto janë me detaje të arit. Kjo është veshja e pestë edhe po mendoj që është favorite e imja. Vetëm kqyrni, sa veçan. Është me fund edhe me jelek të shkurt. Dhe veshja e fundit është ky fustan i gjatë. Mos harroni me lënë koment se cila veshje ju pëlqej ma shumë.